Në fotografinë që po e shohim është njëra prej njësiteve të policisë dhe paramilitarëve serb, të udhëhequr nga komandonti i tyre Goran Radosavljević, i njohur me numrin Guri. Goran Radosavljević është njëri prej komandantëve më famkeq serb, i cili dyshohet se ka dhënë urdhër dhe organizuar një pjesë të madhe të masakrave që janë kryer nga Serbia në Kosovë, duke nisur nga masakra e Reçakut, te masakra në familjen e Adem Jasharit, masakrën e Qyshkut dhe po ashtu edhe për vrasjen e shtetasve amerikan që kishin ardhur për të luftuar në Kosovë, vëllezërve Bytyçi. Por leti shkoj me radhë. Goran Radosavljević, i njohur me numrin Guri, ishte njëri nga personat më të fuqishëm në atë kohë në shtetin Jugoslav Serb. Ai udhëheqte me disa prej njësiteve më të fuqishme, të cilat po kryenin krime në komplet ish Jugoslavinë. Ky ritëm vazhdoi edhe në Kosovë, fillimisht me krimin që u krye mbi familjen e Adem Jasharit. Kjo fotografi që po e sheni, ky është Guri, i cili disa orë pasi që u krye masakra mbi familjen Jashari, kishte shkuar në vendin e ngjarjes, gjë që tregon se kush ka dhënë urdhër dhe kush ishte prapa këtij sulmi që solli në eliminimin e një familje të tërë, përfshirë civil, fëmijë, gra e pleq. Këtu e kemi një deklarat të këti komandant i famkeq serb, cili e pranën se ka organizuar akcionin bi familjen Jashari dhe thët se Adem Jashari kishte marrë si mburuj fëmijët dhe grat në mënyrë pra që si pas ti të shërbente si një farë arsuetimi i një beteje ndërmjet forcave serbe dhe UÇK-s, që nuk kishte sepse në familjen Jashari kishte fëmijë, kishte gra e kishte pleq. Pra ky person publikisht e pranën që ka marrë pjesë në kryerjen e një masakre të tillë. Ngjajshëm si në kryerjen e masakrës mbi familjen Jashari, Goran Radosavljević disa herë me radhë e ka pranuar se ka dhënë urdhër për kryerjen e masakrës së Reçakut, ku vranë 45 civil shqiptar dhe sot bëhen 25 vjet nga kryerja e këtij krimi. Kemi disa deklarata të këtij komandanti famkeq serb, i cili e quan këtë masakrë si një aksion legjitim të forcave serbe, dhe tenton ta arsyetoj duke thënë se ka qenë një betejë ndërmjet UÇK-s dhe forcave serbe, çka realisht edhe kjo nuk është e vërtetë, pasi dihet se në masakrën e Reçakut janë vrarë 45 civil të pafajshëm shqiptar, të cilët nuk ishin dhe nuk ishin as të përfshirë në luftë. Dihet pamjet e masakrës së Reçakut, të cilat kanë bërë gjirën e botës dhe që më pas kjo masakrë zgjoi vëmendjen ndërkombëtare se Serbia në Kosovë po kryente gjenocid dhe që më pas erdhi deri te Rambujeja, ku Serbia nuk pranoi ta nënshkruante marrëveshjen dhe si pasojë u bombardua nga NATO. Këta tre persona që po ishin në foto janë tre vëllezërit Bytyçi, shtetas amerikan që në kohën e luftës e lanë Amerikën dhe erdhën për të luftuar në Kosovë. Gjatë kalimit të kufirit, gjërsa po ktheheshin, ata fillimisht u arrestuan dhe më pas asgjë nuk u dit për fatin e tyre. Trupat e pajet të tre vëllezërve Bytyçi u gjenden në një varrez në Petrovocello, e cila ishte pikrisht njësia që drejtuhej nga komandanti famkeq Goran Radosavljević, i njohur me numrin Guri. Si rezultat, Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë sankcionuar Gurin, duke i andaluar edhe hyrjen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kemi deklarata të ndryshme nga familja Bytyçi, siç është rasti në fjalë, të cilët thonë se presidenti serb Vučić në takime të brendshme me ta e ka pranuar se Goran Radosavljević është personi përgjegjës për vrasjen e tre vëllezërve Bytyçi. Por çfarë ka ndodhur, ai asnjëherë nuk ka dalur para drejtësisë. Madje nuk i bënin përshtypje as sankcionet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, siç e kemi rastin në fjalë ku ky thotë se mua nuk më bëjnë përshtypje dhe nuk jam fare as i afektuar e as i interesuar për vendimet që merr shteti amerikan. Si kur të mos mjaftante, ky person tepër i rëndësishëm për shtetin serb, me njerë pas luftës ka posur funksione të rëndësishme, është antar i partisë së Vučićit, është por shumë herë duke qëndruar me presidentin e Serbisë, është nderuar në shumë raste nga institucionet zyrtare të qeverisë serbe, siç është kjo fotografi. Pra, përveç që nuk ka sancione, përveç që nuk ka dënim, përveç që ky person asnjëherë nuk ka dalë para drejtësisë, ky person nderohet, çmohet nga shteti serb me medalje e mirënjohje të ndryshme, madje duke e ditur edhe vet institucionet më të larta të Serbisë se Goran Radosavljević ka qenë i përfshirë në kryerjen e krimeve të luftës. Kur flasim për Reçakun, sot bëhen 25 vjet nga kjo masakër e shtetit serb mbi Kosovën, mbi shqiptarët.
Vitin e kaluar e kemi pasur akt akuzën e parë ndaj një serbi që akuzohet direkt për pjesëmarrje në kryerjen e masakrës së Reçakut, ai është Çedomir Aksiç, i cili ka nisur një gjykim në mungesë, pra shteti i Kosovës nuk ka arritur ta sjellë atë para drejtësisë, nuk ka arritur ta arrestoj, por procesi gjyqësor ndaj tij po zhvillohet në mungesë, pra duke mos qenë ai fare prezant. Në raste të tilla zhvillohet gjykimi, jepet dënimi dhe në momentin që ai kapet nga institucionet, atëherë dërgohet në vuajtje të dënimit. Pra, Çedomir Aksiç është personi vetëm ndaj të cilit shteti i Kosovës ka ngritur akt akuzë për krimin ku vron 45 civil shqiptar më 15 janar të vitit 1999. Se shteti serb realisht nuk ka asnjë përgjegjësi, nuk ka asnjë dënim për personat që dhanë urdhër apo e kryen këtë krim lufte të tmerrshëm, e dëshmon edhe fakti se ne kemi pasur edhe zyrtar të listës serbe në Kosovë, siç është rasti me ish-ministrin Ivan Todosijević, i cili e kishte quajtur trillim masakrën e Reçakut. Ai ishte suspenduar nga kryeministri atëhershëm Ramush Haradinaj nga pozita e ministrit, filloi një proces gjyqësor për nxitje të urrëties dhe çfarë ndodhi më pas? Gjykata Supreme e Kosovës e liroi ministrin Todosijević nga akuzat për nxitje të urrëties dhe përçarjes apo mosdurimit etnik dhe fetar. Bazuar në të gjitha këto deklarata, të gjitha këto fotografi, bazuar në të dhënat që dëshmojnë se Goran Radosavljević është personi kryesor që ka dhënë urdhër për kryerjen e masakrës së Reçakut, që ka dhënë urdhër gjithashtu për kryerjen e masakrës në qysh KTP-s, që ka dhënë urdhër për kryerjen e masakrës në familjen Jashari dhe është i dyshuar i kryesor për vrasjen e vëllezërve Bytyçi, ndaj tij nuk ka asnjë proces gjyqësor, madje ka vetëm nderim e mirënjohje nga populli dhe institucionet e Serbisë.